Nisur nga pasojat globale të agresionit rus në Ukrainë, ekonomisti i njohur Pano Soko thotë se qeveria shqiptare dhe faktorët e tjerë politik duhet të punojnë që ekonomia sonë të japë një profil më sovran nga ç'është deri më sot. Në një intervistë për TV1 Channel ai theksoi se Shqipëria nuk ka pse të qëndrojë në pritje të importit të miellit, kur bujqësia shqiptare mund të prodhojë shumë më tepër në asasinë e grurit që ne na duhet. Ne nuk kemi arritur që të ndërtojmë një profil sovraniteti ekonomik. Pra nuk, ne jemi shumë të varur nga importet. Dhe kjo është, po themi, për turp të Zotit, që t'jemi të ndershme atë që themi. Është për turp të Zotit që ne, Shqipëria, me gjithë të resurse që ka, me gjithë të hapsirë të ulësirës përndimore që ka, janë me mbi 15.000 km katror hapsirë ku ti mund të ndërtosh ekonominë tënde, që bujësore, blektorale, me qëllim që të përballosh vetë gjithë barën e konsumit që ke, ne sot jemi në varësi të miellit dhe të grurit serb. Kjo është për turp të Zotit. Tani a do të vazhdoj? Po do të vazhdoj. Si duhet reaguar se ky është fakti tani? Tash nuk kemi çfarë bëjmë. Qeveria ka për detyrë të zbusë sa të jetë mundur efektet e krizës dhe jo të kufizohet vetëm me disa masa sipërfaqësore. Nuk po themi që ti mund ta zhdukësh fare ndikimin, por mund ta zbusësh ndikimin e krizës. Me qëllim që të mos të kaloj në një krizë ekonomike që më pas ta gjesh veten me qytetarët që vijnë në radhë për të ikur nga Shqipëria. Sako thekson se në rast të krizash, rishikohen edhe projektet e investimeve, por kjo bëhet me vështirësi sepse duan të përfitojnë nga fondet e këtyre investimeve. Kur vjen puna për çështje krizash, ai nuk i redukton investimet apo nuk ndërpret projekte të ndryshme, sepse te projektet i ka lekët e xhepit, te tenderat, te koncesionet, aty janë lekët. Ku janë te ndihma ekonomike, nuk ka lekë. Prandaj ai zgjedh interesin e vet personal para interesit të publikut. Duke u referuar kontributit që japin emigrantët në ekonominë shqiptare, Sako thot se qeveritë shqiptare nga viti 92 deri më sot mburren dhe quajnë këtë kontribut si rezultat i administrimit të qeverisjes. Edhe aty ku ka rritje ekonomike këtu vjen për shkak të parave të emigrantëve, për shkak të parave të krimit. Pra aty ke sot rritje ekonomike, sektori me rritje ekonomike sot më të madhe është ndërtimi. Tani parat nga vijnë këto parat e ndërtimit, për ato kulla, gradaçela që ndërtojnë Tiranë, ndoshta edhe këtu në Shkodër mund të ketë plot. Nga vin, në shumë raste është provuar nga pikpamja shkencore që këto para vin nga krimi dhe nga trafiqet dhe nga para e pistë. Kështu që ne nuk kemi qenë të aftë të ndërtojmë një ekonomi të bardhë dhe jemi sot të detyruar të varemi ekonomisë së zezë në qafë. Ekonomisti Pano Soko thekson se është më së domosdoshme të rishikohet jo vetëm skema e deri më tanishme e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë, por edhe të evidentohen qartë burimet që ndikojnë në rritjen ekonomike dhe investime që duhen për të bërë këto burime sa më të dobishme.